Shans nuk ka. Hajde, urdhno për jashtë. Juri, që për, unë e kam një gru të mirë, e gruja jem është e mirë, e madhe, o më ka bo be, që s'bo është yll. Çka të ka bo be? Që s'bo është yll, më ka thanë nuk vjen më në banesë, kur kam me të lëshu? Në të lëshon, mirë ta bën. O kuku, He? o kuku. Mos të më kukat, more? Pa një bre, ali, lem, lem, të durej. Qe, qe ideja, qe. A ja bujmë grus tonë një surprizë në sonte? Një surprizë, po, po, po. Po ja boj. Po s'baj gare. Po. Vërtet? Po, Çon një, çon. Jo, që dy. Hajde, çoj dy. E ngam. Kështu ideja o kështu. Din sa rrin çut ajo? Gruaja jem deri 12 natës mbrenda tani. Surpriza o kështu. Ti sonte shkon në shtëpi, shkoj unë në Antonin. Banesë. Po. Ha? Çfarë po do këtë ide? Oh, gruaja jem nuk njeh more ty? Po, a si ju më bëjë, sa më nëjë qajmë, këme që më bëjë, këmë ndryshu. A, po, e normal yllat ndryshojnë, po. Hajde, shumë, shumë. Hajde, e, unë, e unë shka me bo? Ti shko, rri n'banesë teme, hajde. Ha, në banesë tonë. Po. Ej, he, e kush është aty? Kë kush veç gruaja jem, është hec. Ha, ha, mirë shumë. Juri, a di që shpi ka kje? He. Surprizë mas surprize! Hajde tjetri, a ka mo? Ka hinë o djallë? Shëne. A në dilë që kre, bro, hajt, hajt. Hajt, vllavi. Veç veç diçka, u bëdhe. Me sa shtë dhe Ivani me konkuru për këngëtar mu bo yll? Mu bo yll? Ja këtu mu bo trekëndsh, hajt vllavi jem, hec, hec. Hec, hec. Vallaj, kush ka kë? Një të ja, ja, i garagjia, jori. E s'bet del jashtë se kem puna këtu vllavi jem. Kush ka zëmo që ke vani se për i mas kom vakt? Pse s'ki vakt burr, pse s'ki vakt? Kush ka me do dhe në pasor tjera? Çka ki me blej aty në pazar të kerreve? O, kush ka me do dhe në pazar tjera, ka me blej ljo, po me se bat modhe. Më fal, emnin? Kush? Kush? Ti dhe ti, kush? Kaj, çfarë qërkuzi? Kush, kush? Qysh ti ke emnin kush, ha? Po, kush, unë e kam emnin kush. Kush, kush i jeti? Unë... Aj, ma... Kush kërkush i jesh? Po, Më fal ti kush, këtë emën, kush ta ka lon ty? Emrin valloj ma ka lon kushi jem, kush e. Po më pëlqen. Theu ka jarë, hajde urno, hajde. Kush nuk thena po rrotullohet toka, thash, edhe nga kënej. Urno. Ta lidhi si veç është në pyetje që je joria, çka je. Edhe është në pyetje karriera e me muzikë, se ndrysh do, më more vesh. Po, ktheu, mos në një zonë se kem puna këtu, kthe, hu! Kthehuni thërretuzi, Kraja e Ulqini. Kthehuni e mos më lini. Kthehuni thërretuzi, Kraja e Ulqini. Kthehuni e mos më lini. Bravo! Është qejf me qove! Qështë të dakë Unë e të ti shoh një intonacion të mrekullueshëm. Jo, Interesant të kjo punë. Shoh një paraqitje të jashtëzakonshme. Shoh një djalë një yll të ri. Po shoh budallak me vagante ti. Pse kështu? Kush edhe jerë më sa përsëris, më sa bujnë të modhe, jo është në pyetje karriera, se ndrysh do më. O, ngom. Jak ma dorën. Ngom, los, qa kinë si këtu? Si qa kinë si kush? Qa kinë si këtu? Kurgja kush ja? O djalë, o djalë nga mu, unë e kam interes me të bo yll ty. A po kupton? Po, po më çudit diçka se fillove me këndu mirë, bukur, a po kupton? Po kënove ult, dush me kënu ma nalt, a mundesh me kënu vlla ma nalt ti? Nuk ka problem, o kush, ku dush, ku ta donë menja, i bërë. Që s'ka problem. Për mu s'ka problem, kush, ku të thush, hip që aty hypi kënej. O djalë, o djalë, fizikisht në poshtë po kënon me oktavë nalt. Du me të pa ty në oktavën e tetë, a po kupton? Tetë, më thonë që aty jam. Që aty jeti, tetë? Falloj të rëgozir. Po, bro. Nga? Ku the me po? Në oktavën e tetë. E ku i bjen kush kjo? Kjo i bjen ka shkosh në njerës në djasin. E... Oktava është fuqia e zonit, më fuqi muzikë. Kam nevojë këtu me m'ndihmu asistenti im. Asistent! Ku je? Aj, marrë koshere. Hajde! Interpretoja këtij konkurruesit e C7 thy për 9, oktava 6 herë 1. Pak nalt, profesor. Me lift shkujmë. Aha. Kështu, po të përbej në terc. 3, 4. Po të përbej posh, perëndinje. O ti, nëse ti je po ti, ti që mjesi. Mollën rëm. A njeve njerin? E njeva kusha. Po, u kry. A më i me të veti shka? Fal. Allah i le kë vërë është. Ha, këto e këta Pekine. Pekine. A ki mo, ja? Kësi nuk ma s'ke ma të vogël është Sabina apet ma vonë, nuk i dihet halo çka bëhet. Ky Hajde. Nga kush, kjo është i vërtë, unë s'pe janë është galaja, E di, e di, e di. Veç unë e kam një ori fush gjonë të muzikës. E di, po ti gënishe. Unë po unë tani jam muzikën fare. Qito ma njek një mles o këto, hajde graj. Një mles o këto, këto ta lëdhe jo kush. Po graj, hajde, hajde. Jo, unë e po muza. Që me muz be? Kush e jam. E mirë, u po nejse. Se s'bin gjak të varandë. Po, po, ta me jo në? Në këto ve 11, 3, 4, fillo! Po të përbej posh perëndine. Qito e dusja ata që kënojnë Shqipëni ata me fistona. Ha? Ha, shef, ha, shef. Po, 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 Jo, tu kënu, se jem, se qa u bo? Ju thashtë unë A po e Hajde, më hin, hin. të ja? Ato me fistona, hajde. Aha. Po të përbej posh, po të përbej posh perëndine. E ti që mi e ma, ti që mi e si mollan degë. Kush, nga, A, shkojmë kush? shkojmë kush, po m'vjen keq me thonë veç zhak të ngresh tash. E di, apo shkojmë ajo? Shkojmë ku duhet. Marketing, bro. Ah, marketing, Ha, shkojmë. Marketing, po ku duhet. Po mirë. Do të këndojmë së bashku.